Syt i mbetën pas. Brenda ti po rritej një ndjenjë më e fortë se ai. Por edhe kur ai u bë më I fortë se ndjenja, syt I mbetën pas. Ky pra është heroi, që kur nuk e braktisi atë dheun, dhe u kthye për të. Ai bashkoi shqiptarët, fali gjaqet. Fjala e tij ishte më e mprehtë se shpata, dhe kishte më shumë peshë se majët. Hajde, Gjan, ma shpejt, futu më rrën. Qa ka ndodhë ndonë? Kur gja, Gjan, po futu më rrën. Qaku I vlau të jem nuk është uj. Vlau I jot? Ishte dhe djali e. Edhe burnia më e madhe është kun din me e falë gjakun. Djalin tem nuk e mori Hasmi. Por zot, Hasmi që dora që gjujti. E me këte që ke bë, pi hap plak të vjetra. Ai di disa lot ka derd nana jote që driti past shpirti atje ku është për vllaun tan. Po s'ka lan nat pa më thon. Lek, duhet me ja marr gjakun djalit. Ndosha që edhe ai gjak të shuhet me mu. Po? Ti e kreve punën. E tash nga ka met me bo vetë se tri gjana. O me marë aratin. O me I dalë klumit para. O me unguju. Qa po kërkon gjënë? Qantën. Qanta këtu është, po ajde ullë pak të foli. Dhe në orën 14.5 minutë, ata rëzojnë monumentin. Shifë sy.
Nuk je më I vogël. Je bëbur. Nerin e familjes e kena qumë vënd vetë. Ne u krenar. Krenar? Gjon, për hasmin jeshe njëzër. Nuk dalim do të prej shpisë. E në shkollë? Ska më shkollë. Po am ka thënë që po mësove, ka me qurë shkollë në Altiran. Gjon! O gjysh, po më mdo... Përshat, thash! Komunistat e modit. Një diçka e pazakont sot në mëngjes në rrugët e Tiranës.
Mira njerës, po thua nga të gjitha qendrat e punës të kryeqytetit. Burra, gra, student, të rinj të shkollave të mesme, prindër të studentëve të mbyllur në grevën e urisë, është kjo një grevë tjetër me përmasa të mëdha e popullit të kryeqytetit. Ne mund të vatit, birit, shpirtit, shajt, është kjo vëtë. Zotë në e falë bukën tonë të përdiqme. Amen. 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 Në mes tuaj kam qëndruar e jam duke u përvëluar. Këtuja pakës drit natën të a bëj një dit. Atë natë gjyshi donte me i dalë para plumit. Na jep në ne dhe lirin. Por baba i thoshte, kotë keme mde, se unë prapë kome marë hakë. Edhe kjo ja helmoj në zemrën edhe, da shkurtoj ditët. Në sytë e babës, nuk pa shkur penim. A i shkoj krenar. Po, nana. Aja ka vlejt. Kjo pyetje po më grën për mrena në këtë kohë. Ndoshta kështu ka qenë shkruar. Ndoshta unë nuk isha i fort si menoja.
Po sikur. Po sikur të luftojshë. Po sikur të dorëzoheshë. Aja ka blejt. Aja ka blejt. Që nana nuk u bërë do të gjishë. Ama t'ja fjallën, se historia jote ka për të bërë bujtë madhe, Gjon. Sakrifica jote ka qenë jashtë zakonshme. Prit pak. Kujtimet më të bukura. Për 21.000 dit ka qenë këtu me mu. E tani du t'jetë e lirë. Sa bura për gjakun e ty në kam vra, të troje sa gjak kam pa. Ëndra që zhduken pas mureve të ftohta si akull, me shpirtin e plakur që kalla ma babam tha duhet bohem bur. Po unë këtë logjik se kuptova kur, kur jeta shuhet si qiri brënda teje, qa dreqin është kjo krenari për figur. Gjitha të lot që janë dërdh, kjo sedër e smura ka vlejt. Për ne më katar që u shjehemi në për tryeza me frymën e shenjt. Për hum shikimin jesh kësaj dritare, në kokën time aq shumë skenare. Por realitetis më lë që të shkoj aq shumë largas në botën imaginare. E gjitha pesha e kësaj bare, vjet dita kthehet vrastare. Përpiqem që ta mbyz dhimbjen që kam brenda vetes në ndëtymin e kësaj cigare. E pyes veten e gjitha kjo, ndoshta është mak të lutem më zjo. Dua të di përse linda kur nuk po jetoj as si qa zoti më dëgjo. Për dashurin time të par, se ke i den sa shumë malim ka mar. Mundohem ta vizatoj në përfleta, kam frik do venite qikimi i saj. Më dëgjo zot, kujdesu për në nëntime sot, për ëndrat që s'ja plëtsova dot. Të lutem më fal që nuk pata guximin të zjedh ndo një rrug tjetër. Kjo është plagë e vjetër, dër dhe gjak mbi letër. Këtos janë vargje, është realitet. Simfoni me krisma, melodie qjerët, shpirti ullëri ma guja s'flet. Fatin ma shkruajt në tjerët, po unë e vullosa vet. I gjithë ky absurditet që sakrifikohet, që sakrifikohet, që sakrifikohet. Gjizëp, gjizëp.